Janë të pare që përbalin me kriminelet për të siguruar një ambient të qetë dhe të sigurt për qytetarët, por tashë 24 vjet nga themelimi, pjestarët e policisë e Kosovës vazhdojnë të mos kenë sigurim shëndetësor e jetësor, mira prej tyre kanë pësuar lendime gjatë punës e shumë të tjerë edhe kanë humbur jetën. Kryetari i sindikatës e policisë e Kosovës, Imer Zeqiri, ka thënë se janë duke diskutuar me qeverinë, por se deri tash nuk ka asgjë konkrete rreth ligjit për sigurime shëndetësore dhe jetësore. Nga qeveria e Kosovës gjatë diskutimeve që kemi pas dhe gjatë dialogut dhe takimeve që kemi pas, përmendet se do të bëhet ligji për sigurime shëndetësore në nivel vendi, e jo të ndahet vetëm për një sektor, në këtë rast vetëm për institucionin e policisë së Kosovës. Unë kam arsyetuar me ato që ja u thash më parë se kjo duhet bëhet për këto arsye, prandaj kemi mbet këtu, kemi mbet në pritje. Zeqiri shtoi se policët punojnë në kushte jo të mira dhe se ato duhet të permisohen duke nisur nga sigurimi shëndetësor, paga e të tjera. Me fillimin e përmirësimit apo plotësimit kërkesave apo thjesht më thonë përmirësimit mirëqenjes në policinë e Kosovës, do të ruhej si strukturë policia e Kosovës, po e them këtë për arsye se në vazhdimësi kemi dorëheqje vullnetare pikrisht për shkak të pakënaqësive, një pagë të ulët dhe kushte të tjera të punës, edhe të gjithë ata që po japin dorëheqjen policinë e Kosovës janë profesionistë të dëshmuar. Se çështja e sigurimit shëndetësor për policët e Kosovës nuk është duke u trajtuar nga qeveria, e thot edhe ish drejtori i policisë e Kosovës, Rashid Çalaj. Nuk kam informata që është duke u trajtuar kjo çështje, është një hezitim i skajshëm i partisë pushtet, dhe mendoj që është gabim, është dëmshme që policia e Kosovës ende të mbetet pa sigurim shëndetësor, pa sigurim jetësor, pa penzion parakoshëm dhe pa çështje tjera, të cilat janë shumë të nevojshme për policinë e Kosovës. Ndërsa zëvendës kryetari i Komisionit për Sigurinë e Kosovës nga radhë televizijës vetëvendosje, Enver Dugulli, tha se shërbimin për sigurim shëndetësor shumë shpejt do ta ketë edhe policia e Kosovës. Sigurimet shëndetësore janë të nevojshme për të gjithë, jo vetëm për policinë e Kosovës, prandaj po punohet në drejtim që këtë shërbim të marrin të gjithë qytetarët e vendit, të gjitha kategoritë. Është projekt i madh dhe po punohet me kujdes që të bëhet si duhet. Ekziston edhe një fond i veçantë në policinë që mbulon shpenzimet e policëve të lënduar në punë, prandaj qeveria dhe institucionet tona po vazhdojnë kujdesin për të gjithë ata që kanë nevojë për mbulimin e shpenzimeve për trajtime mjekësore. Vitin e kaluar, elitarët e policisë e Kosovës, njësia speciale intervenuese dhe shumë njësi tjera kanë protestuar para qeverisë e Kosovës për të shprehur pakënaqësitë e tyre rreth kushteve të punës. Në këtë protest janë parashtruar 14 kërkesa, në mesin e tyre edhe sigurimi shëndetësor dhe ajetësor. Pesë raste të dhunës në familje janë raportuar në raportin 24 orësh të